Prokuroria posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka nisur verifikimet për nxirje të dhënave personale duke përdorur portalin qeveritar eAlbania. Hetuesit kanë sekuestruar databasin e këtij portali për të parë nëse ato janë vendosur në funksion të fushatës elektorale për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Verifikimi ka nisur pas publikimit në median online lapsi.pikal, ku të dhënat personale të qytetarëve janë përdorur nga Partia Socialiste. Mësohet se do të sekuestrohet edhe databasi bër publik për ta krahasuar më pas nëse bëhet fjalë për të njëjtat të dhëna me ato të eAlbania. Burime zyrtare sqaruan për ABC se nëse do të vërtetohet një fakt i tillë, kjo do të përbënte krim zgjedhor dhe personat përgjegjës do të përballeshin me prokurorinë. Nëse nuk rezulton në një talist, kjo nuk përbën krim zgjedhor, por vjedhje të dhënave dhe në këtë mënyrë hetimet i kalojnë prokurorisë së Tiranës. Bëhet fjalë për të dhënat e mbi 910.000 votuesve në Tiranë. Janë publikuar ID-të e emrave të njohur të sistemit të drejtësisë, por dhe personazhe të jetës publike. Këtë fakt e denoncoi dhe Partia Demokratike, e cila akuzoi Partinë Socialiste se po shfrytëzon të dhënat e portalit shtetëror eAlbania për fushatën elektorale. Gjithashtu, presidenti Ilir Meta, këtë të hënga po Gradeci, ka reaguar në lidhje me skandalin. Ai bëri thirrje SPAK që të hetojnë me shpejtësi ngjarjen, të cilën e konsideron një shkelje të papranueshme. Është një shkelje e papranueshme dhe poshtër e çdo norme dhe çdo morali për të vendosur bazën e të dhënave personale të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, që është e mbrojtur me ligj, në dispozicion vetëm të forcave politike, të pra të asaj që ka kapur shtetin, dhe që spranon të lërë pushtetin, dhe për këtë arsye përdor format të tilla të poshtra, përmes të cilave ajo bën presion qytetarëve shqiptarë, u keq përdor të dhënat e tyre për qëllime shantazhi dhe intimidimi me qëllim friksimin e tyre.